Bota u mbyll për Krishtlindje, por ky është ndër të vetmet vende në botë që festojnë normalisht. Këto janë festat më të trishtuara në histori, pothuajse të gjitha vendet për shkak të koronavirusit janë mbyllur dhe është ndaluar të festohet. Por ka dhe përjashtime. Australia është një ndër këto vende që nuk do t'ia di për koronavirusin, për shkak se ata kanë arritur ta neutralizojnë virusin, në kryeqytetin e Sydney-t Krishtlindjet janë festuar normalisht. Pamjet që vijnë nga Australia natyrisht që kanë gjallur zili nëpër botë, ku njerëzit janë të detyruar të festojnë vetëm apo me familjet festat e fundvitit. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.